Me dal aty me mikrofon, me u prezentu si burr i mirë. Ë? Me u prezentu. Faleminderit gjithë shqiptarët që Oh, më jepni lek. Diamant Jeshil Qona, rrini urt, rrini urt, gjanët e veta këto e rregullojnë vetë, se ne e kam thonë edhe mbrëmë një video që unë s'jam Eni Gjobani, rrini urt, rregullojnë vetë gjanët, tu me e shoh kush, o Sami, ty zotin se mos u hagjo, Faleminderit o, për o krejt Sam, ma mirë më zgjuj ke unë, se s'kam qef të më Faleminderit për gjush. krejt atë dyshja Hiq. se po du m'ja marrë dhe shpirt, du m'ja pi gjakun me tub. Ma mirë më zgjuj se do thojnë pastaj ja e pas ka figura shok, unë s'njoh hiq ty, unë s'kam lidhje hiq me ty. Bravo, mos e le me të Pas ble, se shok do me kam të ble. banditin, ma mirë më zgjuj gifte, ty Do me të zotin. ble, do me të ble, do me të ble ty, për Nuk çdo më blok nuk të bëj ty se keni muj familje këtu më leq sa detën edhe aty e ruj respektin, Do kështu me që të ble, ka një muj Jo, ne ka marrë jo, 5 jo, kesh jo. mrapa bish, ftu ja realitetin nuk sy. më blej mu, unë të kam shok. Ka një muj një ka marrë 4 fish mrapa. Jo, aty e rujet respektin, nuk të bëjnë që doj mrapa. Po, respekti. Respekti madh. Do me kërcënu ky, ka shef me kërcënu. Ka shef me bo shumë kërcënime ky vërdall. I ka shef kërcënimet ky. Mashtro çuna e keni fshi krejt Fiberin që jeni 1500 veta komplet, edhe shuko keni çuna, ngjoni me kujdes tash. Please ngjoni me kujdes. Shkoni te Lashit, te giftet e Lashit. Çfarë janë një adresën si ka zhujt. Boni krejt report, krejt report. Jeni 1300 veta, pa shkokën e familjes. Pa shkrujt e gjithë ku i keni. Pa çka keni më shtrajt e mo. Shkoni te giftet e Lashit e keni aty. I dyti në gifte. Boni një krejt report, krejt report, Ka krejt dole së report. në vend po, që ka i dyti, ja? I dyti te giftet e Lashit e keni aty. Krejt bashk report adresës, krejt bashk, krejt bashk. Krejt bashk, jo, ty ti shi rëp ty si thaja, ty ta shi motën ty si thaja. Rëp shim, jo kundra mu meje. Blok e ke. Çuna, krejt bashk, krejt bashk, blok. Blok, blok, blok. Shkoni aty ke Lashi, te giftet e Anonim, Lashit. me ka të folë shok. Vazhdoni krejt bashk, krejt bashk, krejt bashk, vetëm report faqes ti. As me mua, as me ata, mos me folë, se unë jam live me ata, Report. se unë kam pi kafe dy tre herë me ata, më thotë që kam shok ma shumë se Ju disa kisha tjerë lut këtu. tanë dhe boni report Rini adresë. urt. Po shkokën e familjes, krejt bashk, mbledhuni, bllokojeni. Le anonim, nuk ka nevojë, me asnjë atë, këto i din vetë punë të veta. Ja unë kisha zemër, jeni shumë shumë mirë, shumë faleminderit. Kush i bën report, e ruti malli Zot. Thjesht po e mytim kokën kobrës. Me që e do që shto ky me spion leke, me se e do me presion. Report, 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 sa më shumë reporte, në që se ja bëjmë 1000 reporte, i blokot zani vlla. I blokot zani, nuk ka ku fol më ai. 1000 reporte i bllokojmë fashen. 1000 reporte prap ja bllokojmë fashen. 2-3 ditë duhen kohë, shtu ja bllokoj fashen. Ati edhe kush e ka Fiberin shkarkum, krejt me fshi. Anonim, mos Krejt. ma gjotë rrit Në App zoti. Store i boni edhe report. Se vetë runi, Po, se s'kena loj me i natë. Krejt e bashkë i ruti malli Zot. Shumë faleminderit edhe respekt edhe poshtë bythshirave, poshtë intrigantave, poshtë mashtrusave, poshtë antishqiptarëve. Me që e desh ka shështu ky. Rrit zotin. O bandit, Po, unë isha të menu këtë tjetën, të shi për muhabet. Po ndoshta se ka vetëm ai, mund ta ketë me në një tjetër më TikTok intereso po këtu. Po fare, shem. mund ta ketë edhe me ty ajo, se më intereso fare. Jo, jem do të kuptu, e kuptova edhe ti shumë mirë. Për shembull mund ta ketë me një tjetër që ne mendojmë se aja burri mirë. Okej, edhe në që se ka ai tjetër dalin si burra, ai edhe të thotë, pa nuk, ai nuk ka pagu lek. Ky ri ka pagu lek e mashtron njerëzit me lek me shku në Fiber. Bish, on ka bë çka ka bën Osman në kohë luftës në Shqipëri. Ka i ble bro, me lek. A thuj ka shishi do këtë me O lek? bro, s'ki on ka i ble me lek. Hin në Fiber ti të gju 3000 euro ky. Ky byth shqip. Pse O, s'ti gju ti. TikToku ty? Pse s'ti gju TikToku ty 3000 euro për shef? Pse s'ti gju? Por, është ja kishte fot një 20 leone ashtu kjo. Unë në atëherë i del që unë të thonë çuna shkarkoni këtë vibe, futi këtë vibe. Ai që e ka emrin e Ai, ha, nuk e kishe bën. Të gju ai, futesh tash ti në Fiber direkt i gju 3000 euro ai. Edhe 5 të gju, edhe 10. Me dal ti me dal ti si skllav, a bëhet Po burri jene, skllav për o sa? bandit, o bandit, A o bëhet bandit. burri skllav për sa me dali me fol si bythshir Bandit. burri çdo. Bandit, ti Ama. nuk ke faj. Ti nuk ke faj se ti duke njët me shumë lloj tipash në live, duke njët me shumë lloj njerëz dhe ti mendoj që këtë janë qështu. Jo 10 luana, po që ku ato më gjuhë që don 7 milion luana, po më gjuhë unë ty s'tul poshtë, unë kam pi kafe me ty, kam ne me ty. Kështu që o xhaxh, unë jam fukara, po unë jam me shpirt trim, jam karder. Kush më njeh mu, nuk 300 milion euro të mi gjuje që don, unë s'dal ty kundra. Ti je të thonë mbylli vibe-in, unë jam të jam të t'lanë që don, jam të duke. Aty është ti te follow-si ju del me i bon report bëni aeroport adresë ti. Unë do ti bandit, unë të shkel n'bark do të mujë veç me tre pikça. Po bro, te diti se kush jam unë, jam the number one king for you. Futu, futu, sa është, dhe, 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 kjo, dhe, dhe, dhe. Futim tre pikë, se të të kjo, dhe, dhe, dhe. Do më kujdeson, kokra mashtrusit, Rika trego kam, kam 800.000 pound pik më Fiverr, thot. A kam, kam 800.000 pik, shefe sa e pasur jam unë. Unë e kam gjyt 8 milion euro në TikTok, po mu më plasi kari, mashtrus mu, të tana ke falca bish. As lek s'keti. Ja sha, ja u shesha dy në për Londër, sha dy në vajzave, sha dy në djelve hallëgji, ja u sha ka i kup. Zhami, dhe me kam harxhu 1.5 milion. Ti paguaj 20.000 pound, 20.000 pound që ti e bo 2 milion në publik këtu. Me të pa në ty, dhe me ka, sa lek ka kale Sami, ta respektojmë Samin, ti shojmë lek. Ti gjithë ditën lyp lule, mër. Ti gjithë ditën rrë. Ti je sekser, ti je si i sekser në Shqipëri, si dalin aty të dollari. Që ashtu edhe ti, ti je sekser, asë gjë më shumë nuk je. Ti je kokra sekseri. Asë gjë mos je. Kërcëno, mashtros, bo sekser, pedofil, manjak, asë gjë, s'ke ftyrë, s'ke sedër, s'ke asë gjë. Do me kërcënu se ma ke pun, kur për jesë do rregullona më me ty, shoku janë 1300 veta, vetëm për qatë mesazh që më ke bon, do të fos në burg këna nej, vetëm për qatë mesazh që më ke bon, ti kurrë unë të fala se më përmend edhe gjenazët, o djalë bythshirë, or manjak, or pedofil. Unë të fala, unë dola si burra të thash të kam falër, o pedofil muti. Ti dole prapë të më kërcënu mua nga në kratë tjetër. Jo, unë jam shtet, unë merra me ty. Të shi mbyth ty edhe ata si mirë mrapa ty. Legend, se s'kam punë me të prekë në familje me të shaj. Po ti e kokra pedofilit, kokra manjakut, kokra e bythshirit, kokra mashtrusit, reka shet lek, pas vjet tur me shit lek shashtu gjetë s'ka lek buk me hangër. Kam 800.000 euro gifte në Fiverr unë. Gju ka i TikTok, ma kare mu për të lek si gju ti çdo ditë unë harxhoj çdo ditë rrugë o bythshir. Ma kare mu. Intrigant, intrigant mashtrus. Do me bon lek ti me të popullit. Do me bon lek me popullin ti, që futi 100 merr 200. Jo, jo, se nuk më pëlqen Red Bull, se pipa cigare. Jo, jo, nuk ishte cigare, po ke Red Bull dhe ishta me pi 52, se këtë e kom lënë, ka një 2-3 orë. Se kom pi, si pi kur pi, dhe që japi. Mashtrus, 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 mashtrues, vetëm report e ke, vetëm report, blok, ku do si të shoh. Çuna le mos gjuni kaq fort apo se keni çu gati 9000 pikë. Le e burr që qeni të bën burr. Si shit rëp më bedit më burr. Le më burr s'ka nevojë me gjyt kaq fort se Po me i kena hik po, para po me shumë. djeg, çuna krejt kush në 1300 veta, ju kisha lut tonë dhe fshin e Fiberin, edhe bllokon e Samin çdo lloj adrese se të jetë. Sa a, ka për t'ja u pi gjakun. Ka për t'ju vjell dhanat e bankës në Fiber, ka për t'ju marrë tonë dhe ka 10 pikë çdo muaj ose çdo ditë. Me 1 bilion njerëz, ka 10 pikë me ja u vjell në kartë, vetëm dini sa lekë i ka japni. Mos jepni atij legeni lek. Se ka lek ai bythsh, jo më mirë shko leni çdo në shop. E di ato ku të një shite se janë për njerëz smur me smundje, shko futi shot 10 pikësh në atij mos ja jepni. Atij byth shiri, pederasti se më ka mu kundra tash. Për këtë Jo, jetë. nuk ka nevojë me i çu atje o bandit. He të vinë këtu ke familje si marr me nimone, he. Po në fare, o bro, me kontribun Fabio Lala, Fabio Lala 100 euro, Mirditori, Fabio Lala 100 euro, Mirditori Prima Mosi 100 euro, kusheni imi 100 euro, Niki që rrim Zvicër që zhuke kol gjoka 500, Klodi Kasa 50 euro. Ai budalla, ha? Pa budalla ju duket ai juve me ju zhyt juve 2-3 mijë euro se hint ju në Fiber. Ora ju shef si del ai era. O ju shef si del era. Ka do më ju përdore, me i dal emri sikur Elvis Naçi tërë, me bon kontributer. O ti mashtrus, o Elvis Naçi Amazonit. Ora mashtrus, ora mashtrus. Do me la me katët ti, ke ardhë me la me katët, me bo më shumë me katët, apo se s'po të kuptoj. Unë me që jena që do jeni Po jeni tash ke ardhë me la me katët, po ti pas ke ardhë me 765 bo ju ka më shumë me banditi. katët Pa se mbanja çfarë. ftesë, por se unë jam rëp pozitive, po unë gjatë verës kam bërë bon vite se kam dy dhjem brek të qeshër. Blloka Një që na video, bllok. e, o bandit. Me mi bon bllok kështu të unë, s'du me e pa fare shëndaj. I kam, e am bën një ftesë. Ajo hongsha zemën, ajo hongsha shpirtin. Goce, hongsha byth, ajo hongsha zemën e ju. Çuna, krejt çfarë suporto Jeni ky këtë bllok. mirë, mër, Kisha lut. Ju kisha lut tandve krejt e block report faqes ti edhe report krejt shamendimet e tija si janë në internet. Ju kisha lut tandve publik si e ndjek banditin krejt block report fshini Viber, bëni report faqeve edhe jeni shumë të mirë respekte. Edhe le të më fusim në burg ai mu, se e këma si e kam dal me me më fut në burg. Më rreth qeshi bolet prej frike. Unë s'kam punë me ta bish. As nuk du të gjuj, as nuk du me të njek, as e gjë. Thjesht, thjesht, popullit tem du me i thonë, mo ka ju mashtra, ju lutem fshini Viberin, se shështu më teket mu tani. Shështu mu ka tek mu, vlla du me ju shpjegu të gjona, ju mashtra, për mu mashtrus, ju si doni, ju mendoni vetë. Është tani është të bo screen record me jashu gjagje policit. Dhe me, oh, po më kërcëno biznesin, unë kam biznes Viberin, banditi po më kërcëno biznesin, po më kërcëno të armen. Po me prish punë, s'po mashtroj dot publikun shqiptar. Popullin e ku e bën denoncim, ku e bën denoncim ke FBI-a? Po, po më vjell punën, po më vjell Viberin. Po më prish biznesin, kundër biznesit tim. O, t'ja ke, fut në mrena, të lutem se po më është po më prish biznesin. Tha pi fusun një avokat mirë, japi 5 zeqe, bum, dorë ja shes me fatura si janë dy vjell shqiptar. Pu! Ke nevojë me, me fut avokatin hiç se s'ka për të fut kush në burg ty, i kam qenë të rrejtër, i kam qenë deshëm. S'fut kush në burg në TikTok, ose tha mund kam vra tre rob, do më besoje kush? Otoman, Otoman, Sultan, qështu i edhe ti? Do më jau ble zemrën njerëzve me lek, kokra mashtrusit. Nuk i ble dot 7000, me asi, asi lloj poundit, i hajde. Edhe s'ke lek, ara, s'ke lek, o bythshirë, po ik më na, më na rrë këtu në live kanë ashtu si skuth. Ka bë screen record këto si bythshirë. Ja ke fut vetit, çdo gjë përdoret kundra teje, kena me të futë mrena, unë jam shteti dhe shteti do merret me ty. Je spihun. Që ke qenë në nuk që këti, spihun, je kon spihun. Po çto ke pështu ti, se ke spiunu edhe çunat ushtarët. Po pa të kon në ushtri se nuk i djetra ke qenë ke qenë. Po edhe pa pa të qenë në ushtri ti ke ti mund të jesh kon spihun. Mirë të thotë. Kam shefesh në për shuba. E ka i spiuno, ka i shit, ka i shit në prit. Ushtarët. Hajde byth, hajde shigjardi. O lash, se do me jana prap mrapa me ta, që unë atë bëj pak me lash nda, se tash me respektu edhe lash, se lash në kena shok, po ma, ma vonë merrna me ty, ku të kalojnë ora 12, që ora 11 edhe i orë. Ma si ore vazhdojnë rri tek pull live unë. Qa bëjnë e merrna vetëm me ty. Me ty ko më marrë tash çdo natë me ty. Me ty, me ty o skifter. Interneti. Mamli, çuna, faleminderit shumë.